Përshëndetje shumë shkurt, sepse kam pararendur dhe në daljen e fundit, javën e kaluar. Sot, Këshilli i Ministrave ka miratuar propozimin, projekt vendimin për shpalljen e këtij viti, vitin mbar kombëtar të festimeve 80 vjetorit të çlirimit të vendit dhe gjithashtu ngritjen e komisionit shtetëror për organizimin e festimeve gjithë vjetore, pra për 80 vjetorin e çlirimit. Ky komision drejtohet nga Ministri i Mbrojtjes dhe kanë përbërje disa ministra, si dhe disa drejtues të institucioneve relevante, si Biblioteka Kombëtare, Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave, Instituti Monumentet e Kulturës, gjithashtu organizatat e veteranëve dhe familjeve të dëshmorëve do jenë të ftuar dhe pjesë aktive. Siç e thash, nuk do të jetë vetëm një ngjarje e datës 29 nëntor, por do të jetë përgjatë gjithë vitit, jo thjesht edhe vetëm evente festive, por edhe evente shkencore, hulumtime të ndryshme, si dhe evente që do të synojnë nxitjen edhe promovimin e dashurisë për atdheun edhe patriotizmi, sidomos te brezat e rinj. Vitet kalojnë, distanca kohore nga këto ngjarje shumë të rëndësishme të historisë son bëhet edhe më e madhe dhe humbet përçimi i vlerave, nëse ato nuk do të promovohen dhe evokohen vazhdimisht. Ndaj, me këtë background, ky vit do të jetë një vit që do të integrojë shumë institucione dhe organizata përreth kësaj ngjarje, që siç e thash nuk është thjesht ideja e festës, e festimeve, por për më tepër e hulumtimeve shkencore dhe nxitjen e patriotizmit. Këtë kisha për sot, nëse ka ndonjë pyetje me kënaqësi. Zoti Ministar, Qeveria e Kosovës po bëhet gati për të ngritur padi për genocid ndaj shtetit të Serb, por i duhet ndihma një shteti tjetër i cili është pjesë e OKB-s. Burime pra Ministrisë së Drejtësisë në Kosovë bëjnë dije se e kanë gjetur shtetin. A është Shqipëria pjesë, a është Shqipëria shteti ku Kosova mund të ngrejë padi për Serbin? Faleminderit. Nuk kam dini për këtë proces edhe nuk mund të jap detaje sepse nuk jam informuar për të përpjekjen, mbase në daljen tjetër ose me ministrin përkatës mund ta bëni këtë pyetje. Ka pyetje tjetër? Faleminderit.